Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përzjeni bashkë këto dy përbërës pasi forcojnë memorien dhe mbrojnë trurin. Nuk ekziston një mënyrë më e mirë për përkujdesjen e trupit se sa konsumimi ushqimeve natyrale, të cilat ofrojnë një mbrojtje rënjësore për organizmin ton, duke na ndihmuar që të kemi një jetë të shëndetshme dhe një kujtesë më të mirë. Për këtë, ju sjellim një recetë të disa pijeve që na mbajnë trupin në kushte optimale, forcojnë trurin tuaj, funksionin e organeve të brendshme dhe gjithashtu do të keni një trup më të dobët dhe një lëkurë akoma më të shëndetshme. Kjo pije që do ju tregojmë do ju forcojë trurin dhe memorien. Përbërësi që ju duhen për të recetë janë: një kupë me manafera të zeza, një banane, një luk me vaj liri. Për të përgatitur këtë smoothie natural, mjafton të përzjeni të gjitha përbërësit në një blender dhe të shtoni pak ujë dhe mjalt për ta ambëlsuar atë dhe më pas e konsumoni. Pijeni për të përmirësuar funksionet e organeve të brendshme këtë përbërje. Përbërësit që ju duhen janë: një filxhan me papaja të grira, një filxhan me pjeshkë të grira, gjysmë shëmdardhe, një luk çaji me ginger. I përzjeni të gjitha përbërësit së bashku në një blender duke e shtuar pak ujë dhe mjalt. Gjithashtu mund të përdorni një milkshake për të pastruar arteriet dhe për të kontrolluar presionin e gjakut. Përbërësit që ju duhen janë: 2 banane, 2 gota me lëng portokalli të sapo shtrydhur, një lugë me mjalt, gjysmë lugë me vanilje. Gjithashtu i përzjeni në një blender dhe i hidhni ujë për të kontrolluar trashësinë. Nëse dëshironi, mund t'i shtoni dhe mjalt për të përmirësuar shijen. Ju mund të zgjidhni ushqime të ndryshme për të parandaluar peshën e tepërt, për të shmangur inflamacionin ose për të marrë një ngjyrë të bukur në lëkurën tuaj. Por a e keni menduar ndonjëherë për ushqimet të cilat mund të përmirësojnë edhe funksionet e trurit? Këto janë ushqimet më të mira që të cilat do ju ndihmojnë dhe do rrisin fuqinë e trurit tuaj, duke e bërë atë më të aftë dhe më të mirë për të funksionuar. Thjerzat janë një nga ushqimet më të mira për organizmin tuaj, të cilat mund të gjenden lehtë dhe ofrojnë shumë benefite, sidomos për të përmirësuar kujtesën. Thjerzat janë të pasur me vitaminën B, e cila ndihmon për të mbajtur sa më mirë dhe sa më të mprehtë mendjen tuaj. Gjithashtu përmban edhe vitaminën B6, e cila ju jep juve shumë fokus dhe energji, gjithashtu ju furnizon me zinc, që ndihmon për të forcuar kujtesën tuaj në përgjithësi. Mentet janë një tjetër përbërës që ofrojnë mbështetjen më të mirë për trurin tuaj. Menteja është një burim i mirë i vitaminës A, e cila ndihmon në të mësuarin, për të rriturit dhe shtimin e kapacitetit të trurit. Gjithashtu përmban vitaminën C, e cila ndihmon në mbrojtjen e kujtesës. Sa kaq, aroma e mentes ndihmon për të rritur vigjilencën. Farat e kungullit e ushqejnë trurin ton me shumë minerale si kaliumi, magnezi, kalciumi, përmes të cilis rruhet edhe kujtesa jon. Lulelakra, ato përmbajnë vitaminën K, e cila ndihmon në kujtesën ton vizive. Prandaj mund ta përdorni lulelakrën si një nga ushqimet bazë për të përmirësuar memorien tuaj dhe për të forcuar kujtesën. Sardelet janë peshqit më të mirë për trurin, dhe jo vetëm. Truri jone ka të nevojshme që të hajë këto peshq të vegjël, sado që ai nuk është shumë i preferuar nga ne. Sardelet janë të pasur me vitaminën B12, e cila ndihmon në shmangjen e depresionit. Ajo është gjithashtu e pasur me omega-3, që ndihmon në rritjen e energjisë tuaj mendore, dhe kështu përmirësohet kujtesa. Duke konsumuar këto ushqime në mënyrë të erëpastërshme, dhe duke konsumuar këto pije, ju do të forconi kujtesën, do të mbroni mirëqenien tuaj shëndetësore dhe do të keni një kujtesë akoma më të mprehtë, pavarësisht kalimit të moshës ose problemeve të ndryshme që mund të keni. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Nuk ka një pije magjike që të rrisë koeficientin e inteligjencës, por ka disa substanca si kafeina që ndihmojnë të jeni më energjik dhe më të përqendruar. Kjo substancë gjetur te kafeja, çokolata, pijet energjike dhe disa ilaçe ju jep gjithmonë fuqi të madhe dhe ndjesi zgjimi, edhe pse ky efekt është shumë i jetëshkurtër, por nuk duhet të teprohet me të,
pasi ju mund të shkaktoj pare ati dhe shqetësimet e tjera për organizmin. Sheqeri mund të shtoj vigilence. Sheqeri është burimi energjis i preferuar i truri, jo sheqeri që ju përmendoni, por glukoza, e cila trupi e përfiton nga sheqeri dhe karbohidratet e tjera që merrni nga ushqimet. Konsumimi një gote me diçka të ëmbël mund të ofrojë një rritje momentale të kujtesës, të menduarit ose përqendrimit. Kur merret në sasi të madhe, mund të shkaktojë paaftësi të trurit dhe jo vetëm. Tregoni të kujdesshëm në sasinë e sheqerit që merrni, me qëllim që të rrisni memorien dhe jo kilogramet. Mos harroni të hani mëngjes nëse doni që të keni një tru më të shëndetshëm. Nëse po mendoni të dilni nga shtëpia pa mëngjes, studimet kanë treguar se mëngjesi përmirëson kujtesën afatshkurtër dhe përqendrimin. Studimet që konsistojnë në konsumimin e mëngjesit kishin rezultate më të mira për personat që hanin atë, se sa ata që nuk e konsumonin këtë vakt. Ushqimet më të shëndetshme që ne po ju japim do ju tregojnë një ngritje më të madhe të energjive në mëngjes dhe janë një ushqim që përmbajnë fibra dhe fruta. Si gjithmonë, përpiquni të mos merrni shumë kalori më shumë se sa ju duhen. Studimet gjithashtu kanë treguar se një mëngjes i tepruar zvogëlon edhe përqendrimin. Peshku është ushqimi më i mirë për trurin tuaj. Një burim i proteinave që jep një energji shumë të madhe trurit është peshku, i pasur me acide lyrore omega 3. Ai është një çelës për një tru të shëndetshëm. Një dietë e pasur me të lidhet edhe me pak kriza mendore dhe çmenduri. Mbi të gjitha, ato luajnë një rol të rëndësishëm në përmirësimin e memorjes, sidomos te moshat e mëdha. Për një tru dhe zemër të shëndetshme, këshillohet që të përdoret peshku të paktën 2 herë në javë. Shtoni një dozë në ditë me çokoladë dhe arra. Arrat dhe frutat e thata janë një burim shumë i mirë i vitaminës E, ku disa studime kanë lidhur atë me një rënje më të ulët të aftësisë së njohjes me kalimin e moshës. Çokoladata e zezë gjithashtu ka antioksidues të fuqishëm dhe përmban stimulues natyror, si kafeina, e cila arrit përqendrimin e trurit tuaj. Studiuesit konfirmojnë se truri ynë ka aftësi të jashtëzakonshme për të përshtatur edhe për të reaguar në mënyra të ndryshme. Pra, ne mund të përmirësojmë kujtesën tonë në çdo moshë falë ushtrimeve të trurit. Por cilat janë këto? Ashtu si ne stërviti muskujt, ashtu bëjmë edhe ushtrime për syt kur ndjehemi të lodhur, ashtu mund të përmirësojmë kujtesën tonë dhe të rrisim shpejtësinë e trurit gjatë reagimeve të ndryshme. Ushtrimi i parë që duhet të bëni është teksi me shumë ngjyra. Nëse ju shfaqen disa fjalë ngjyra të ndryshme, edhe ju duhet të thoni ngjyrën me të cilën ato ngjyrosen, nuk është aq e thjeshtë, sepse e verdha është ngjyra blu dhe instinktivisht ndikur ato ndikojnë nga shpejtësia e ushtrimit dhe ndoshta ju mund të gaboni. Por çfarë ju shërben ky ushtrim? Pjesët përgjegjëse në perceptimin e tekstit me ngjyra ndodhen në hemisfera të ndryshme. Me një ushtrim të tillë bëhet një lidhje midis dy hemisferave të trurit, që çojnë në rritjen e përqendrimit, edhe nëse ky ushtrim përsëritet vazhdimisht, lufton sëmundjet e Alzheimerit. Ushtrimi i dytë është tableta sklut. Për 30 sekonda mundohuni të mëroni duke filluar nga një shije me radhë. Se brenda 30 sekondash arrini të shkoni deri te numri 19, atëherë jeni në rrugën e duhur. Ushtrimi i tretë është shenja e gishtit të dorës. Me dorën e djathtë të formoni shenjën e paqes, ndërsa me të majtën shenjën OK. Më pas ndryshoni shenjat me të djathtën OK, se me të majtën shenjën e paqes. Nuk është aq e thjeshtë sa duket, por pas disa provash do të jeni në gjendje të ndryshoni gishtin direkt. Ky ushtrim stërvit vëmendjen dhe rrit aftësinë për të kaluar një formë më të mirë të trurit. Ushtrimi tjetër është shkrimi me dy duar. Ju duan dy fletë në të cilën provoni të shkruani me të dyja duart njëkohësisht. Kjo gjë rrit veprimin e të dyja hemisferave. Për të marrë më mirë me shpejtësinë e trurit, duhet të bëni këto ushtrime në mënyrë të vazhdueshme. Gjithashtu, nëse doni të përmirësoni kujtesën dhe trurin e fëmijëve tuaj, duhet t'i jepni atyre të konsumojnë më shumë vitaminën A. Gjendet e kajsit, bostani, shparaguit, karotat, qikoret, marulja, pjepri, specat e kuq, domate dhe spinaqi. Ato ka nevojë gjithashtu për vitaminën C, e cila gjendet të agrumet, lulashtrydhet, kivi, mjedra, mango, domatet e të tjera. Duhet të konsumojnë vitaminën E, që gjendet e vajrat vegetal, vitaminën B, të drithrat integral,
omega 3, magnezin dhe kolinën. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.